qërkullon një lajmë ditën e sotme që gazetari raporton live se Kejvina Kthjelles do t'i konfiskohet e gjithë pasuria, ndërkohë që po kërkohet për ta patur dhe për ta marrë në pyetje. Ndërkohë Kejvina Kthjelles ndodhet banore e Big Brother VIP Albania dhe mund të themi gjithashtu se ata e kërkojnë në qiell dhe Kejvina ndodhet në tokë. Ata e dim fare mirë që Kejvina është pjesë e formatit të Big Brother VIP Albania dhe nuk e dim se si do të procedohet nëse kjo është vërtet dhe se si do t'jenë masat e marra nga ana e prokurorisë dhe nga provat që ish konkurentja Kejvina Kthjelles do t'ja për çfarë ajo do t'i konfiskohet pasuria e sajtë.